Dy javë pas grabitjes dhe dhunës terrorizuese ndaj familjes Çankut në Nikël, policia e shtetit ka arrestuar Saimir Kuçin si një nga autorët e dyshuar. Ndërkohë, që në lidhje me këtë ngjarje është shpallur në kërkim një person që kamuflohet me tre mbiemra, Artan Kurti, Leshi ose Prenga, i cili dyshohet si kreu i grupit kriminal, si dhe gjashtë të tjerë, mes tyre vëllai Saimir Kurtit, Artan Kurtit dhe Lesh Prengës. Burime për Syri Televizion thonë se Artan Prenga në bashkëpunim me persona të tjerë është autori i dyshuar i ngjarjes së ndodhur me datë 24/10/2021 në fshatin Nikël të rrethit Kruj, ku u dhunua dhe u grabit familja Çanga. Gjatë kontrollit të këtyre banesave në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar 14 telefona, një palë pranga, armë të ftohta, lëndë narkotike, një bllokues valësh, pajisje elektronike, detektor për kërkim sendesh të çmuara, një maskë bashkë me doreza, ora të markave të ndryshme me vlerë, bijuteri floriri dhe koleksione monedhash. I arrestuari Saimir Kuçi nuk është një emër i panjohur për forcat blu, pasi është arrestuar edhe më parë pikërisht për grabitjet dhe vjedhjen e disa kasafortave dhe bizneseve në Tiranë dhe qytetet e tjera të vendit. I konsideruar si organizatori i grupit të vjedhjeve, ndaj tij dhe katër anëtarëve të tjerë të grupit, janë faktuar 11 grabitje në Tiranë, Durrës, Kavaj, Laç, Lezhë dhe Berat me vlerë deri në 650 milion lekë.